Partia Demokratike po bëhet gjithnjë më e mbyllur ndaj prurjeve të reja nga jashtë partisë dhe për më tepër edhe deputetëve apo ish-deputetëve që për vite me radhë dhanë kontributin e tyre në parlament, në qeverisje, por edhe në organizmat e larta të familjes së djathtë. Ka gjasa se nëse vijohet me këtë mbyllje, gjithnjë do të ushtuar dhe me këtë lloj opozitarizmi që po bëhet, nuk është çudi nëse në zgjedhjet vendore të 2015-s PD të dalë forcë drejt politike pas PSL-së. Ky është një shembull që vjen nga politika malazeze me dy parti të majta të para dhe në pushtet. Bëhet me dije se rreth Kreut Basha janë vendosur gjithë njerëzit me besnik të tij që do të përvejnë kupolen drejtuese të ardhshme pas zgjedhjeve brenda PD, por edhe trupe elektorale listën e deputetëve të ardhshëm. Pikërisht në Krelin ka qenë dhe përpilimi i listës së deleguarve në përrethe dhe qarqe që do të menaxhojnë analizën e humbjes së zgjedhjeve të vitit kaluar, por edhe zgjedhjen e krerëve të degëve në bazë deri te seksionet e grupseksionet dhe struktura drejtuese në bazë, përfshirë delegatët në kuvendin ardhshëm që do të zgjedhë këshilli kombëtar dhe prej saj kryesin, sekretariatin e nënkryetaret e PD. Pikërisht, në listë nuk figurojnë jo vetëm nënkryetarët, por as sekretarët e PD, përjashtuar Ferdinand Xhaferrin e Gerti Bogdanin, por as deputetët e kësaj partie, çka tregon se Basha ka vendosur të bëjë revolucion në parti, duke menjanuar të gjitha figurat e vjetra të saj, të cilat mësohet se etiketohen si shkaktarët kryesor të humbjes së PD në zgjedhjet parlamentare të 23 qershorit. Ndërte pa dëshiruarit, renditet edhe Josefina Topalli, ish kryetare e kuvendit dhe e parën në listë për qargun e Shkodrës në zgjedhjet e 23 qershorit. Burime brenda PD bëjnë me dije se kjo trupe deleguarish, pikërisht 42 të deleguarit, do të përbëjnë bërthamin e kandidatëve për deputetën në gjitha qarqet dhe kryesisht ata që janë të deleguar në rrethet qendër qarku, pavarësisht ndarjes së re elektorale, do të heqin listat e kandidatëve duke e bërë të sigurt mandatin në kuvend. Që do të thotë se lista e kandidatëve të PD për zgjedhjet e vitit 2017 do fillojë te numri 42. Mbi këtë numër do të vendosen ata që janë prioritar, mes të cilëve do të jetë Berisha dhe mbështetësit e tij, duke lënë vend fare pak në preferencat për të qenë në kuvend. Pak ditë më parë djathtë në Shkodër nisi riorganizimin me një mbledhje në të cilën morën pjesë vetëm mbështetësit e Bashës, ndërsa kundërshtarët e tij brenda të djathtës nuk ishin të pranishëm, edhe pse antarësia kryesisë së PD në Shkodër është më e madhe nga sa ishin të pranishëm në mbledhje.